ishte një propozim? A ishte të soli, të risoli këtu? Jo, nuk ishte propozim. Unë jam ofruar. Jam ofruar për të kontribuar në Partinë Demokratike, shumë natyrshëm, dhe që kur pastaj më erdhi pranimi i ofertës, a nuk e di se si mund ta quaj propozimi, ndova që ishte meant to be. E thënë për të bërë, pra, ishte e thënë për të bërë. Po bashkëshorti si... Bashkëshorti ka qenë një support shumë i madhë, ma dje një nxitës, dhe thosha. Po nëse ai ka qenë nxitës, një pjesë të paktën publikisht, një pjesë e familjes së ti, nuk ka qenë... E kam fjalën për Vjerën. Po, Vjera s'ka qenë. Nuk ka qenë mbështetëse në këtë. Jo, nuk ka qenë. Nuk ka qenë. Do të thënë, nuk ka qenë mbështetëse, po, që të mbështesja Sali Berishën, kryetare. Pra këtë krah politik, apo thjesht për atë si person, si figurë politike? Si figurë politike, si figurë politike. Po, kemi shumë ndryshim në pikpamje këtu. Do të thënë, nuk është se, ajo ka qenë vetë e përfshirë në politikë dhe mënyra se si ne kemi dashur gjithmonë që Shqipërinë ta shohim të realizuar, edhe ajo në mënyrën e saj dhe unë në mënyrën time, pra me një dëshirë patriotike të mirëfillt për të kontribuar në vendin tonë dhe për të dhënë këtë model, por ajo e shikon ndryshe nga unë. Mund të pyes, ka krijuar tensione, konflikte mes në marrëdhënien tuaj me Sevier, kjo gjë? Ne kemi një marrëdhënie të hapur me njëra tjetrën, një marrëdhënie mes shoqësh, do thosha, si shoqë, sepse edhe ajo është shumë rinore, edhe në pamje, edhe në mendime, edhe në veprime, kështu që ka qenë më shumë një fërkim, kështu si çdo ishte mes mikeshave, ose ku ajo mendon që jo, edhe pse thotë unë di më shumë, jam më e madhe se sa ty, duhet më dëgjosh, edhe kështu, por në këtë rast nuk e kam dëgjuar. E kuptoj. Kush e fitoi debatin, nëse mund të quaj kështu, këtë debatin tuaj politik nëse vjen? Unë vazhdoj që të jem në politikë. E ke fituar ti, domethënë. Tani nuk di ta them, shikoj, secili ka pikpamjet e tij. Ke tensionet vogla, po unë kam arritur gjithmonë ti shëshoj ose edhe ajo me kur i them stop, nuk do flasim për këtë gjë dhe nuk flasim më këtë.